Përshëndetje të nderuar shikues, jemi takuar në minutat e ditarit informativ në RTS Gjirokastra, ku ndër të tjera sot do të ndiqni. Problematika e rrugëve të brendshme të qytetit të dëmtuara nga punimet e ujësjellësit të ri ishte tema e takimit të zhvilluar ditën e sotme në prefekturën e qarkut të Gjirokastrës. Prefekti Odise Kote gjatë takimit ka kërkuar nga përfaqësuesit e firmës përgjegjëse t'i përfundojnë ato në kohë dhe me cilësi pasi në të kundërt do të merren masa. Gjatë ditëve të fundit pranë Agjencisë së Shërbimeve të Integruara Adisa është vënë re një fluks i lartë qytetarësh ku pjesa ndërbuese e tyre janë emigrantët e ardhur nga Greqia. Shërbimi më i frekuentuar është aplikimi për mjetet e identifikimit, për të përballuar fluksin punohet me transportele. Uji që furnizon çdo familje gjirokastrite është në kontroll të përditshëm nga Inspektorati i Higjienës së Njësisë Vendore të Kujdesit Shëndetësor. Analizat fiziko-kimike dhe ato bakteriologjike në 16 pika fundore flasin për ujë brenda parametrave që garantojnë cilësinë e konsumimit. Në parkun kombëtar të Butrintit këtë vit është trefishuar numri vizitorëve sipas drejtorit Eri Sulo, brenda 6 muajve të parë kanë hyrë në Butrint rreth 10.500 vizitorë vendas dhe të huaj, ata shprehen se historia, por edhe vetë natyra e parkut i ka lënë të magjepsur. Ju njohim tani më gjerësisht. Problematika e rrugëve të brendshme të qytetit të dëmtuara nga punimet për ujësjellësin e ri ishte tema e takimit të zhvilluar ditën e sotme në prefekturën e qarkut të Gjirokastrës. Prefekti Odise Kote gjatë takimit ka kërkuar nga përfaqësuesit e firmës përgjegjëse t'i përfundojnë ato në kohë dhe me cilësi, pasi në të kundërt do të merren masa. Pas disa shqetësimeve të ngritura nga banorët për gjendjen e rrugëve të brendshme të qytetit për shkak të punimeve për ujësjellësin e ri, prefekti i qarkut Odise Kote ka zhvilluar një takim me përfaqësues të pushtetit lokal dhe firmës që kryen punimet. Ai ka kërkuar zgjidhjen e kësaj problematike sa më shpejt dhe rishikimin e cilësisë së punimeve në kaldrëmet e qytetit. Shumë nga rrugët, sidomos në lagjet e sipërme të qytetit, Cfak, Manalat, Dunavat, Partizani, Granic, Meqite, Hazmurat, janë të shqepura, janë të shkatruara, dhe po them për rrugë të cilat janë të bëra me kaldrëm, që janë rrugë që nuk bëhen çdo ditë. Përveç kësaj, qytetarët ankohen për një infrastrukturë e cila po i dëmton në rënd ekonominë dhe bizneset e tyre. Po flasim për qytetarët e pazarit karakteristik dhe agjensit turistike të cilat e shikojnë qytetin me infrastrukturën e shëmtuar pasi koncepti i peisazhit turistik nuk na lejon që të kemi godinat bukura dhe rrugë të shkatruara. Dhe sigurisht, si përfaqësuesi i këtij shqetësimi qytetar i Bashkisë së Gjirokastrës, po dhe i ndërmarrjes së ujësjellësit, organizova këtë takim me drejtuesit e kësaj kompanie. Ju kërkova drejtuesve të kësaj kompanie spari të rishikojnë të gjithë cilësinë e punimeve në kaldrëmet e qytetit Gjirokastrës, aty ku ata kanë ndërhyrë dhe kanë operuar për rehabilitimin e ujësjellësit. Së dyti, të përfundojnë sa më shpejt në bazë të një grafiku të miratuar me kujdes për të dalë për para punëve, për të përfunduar i gjithë projekti ashtu si që është në kontratën e nënshkruar me qeverinë shqiptare deri në datën 6 të vitit 2021. Dhe së treti, i kërkova kompanisë të zgjidhë të gjitha problemet e mbartura dhe të japë zgjidhje dhe problemeve të reja që kanë lindur në qytetin e Gjirokastrës për furnizimin me ujë të pishëm. Prefekti Kote gjatë takimit i ka kërkuar firmës përgjegjëse të përfundoj punimet në kohën e duhur dhe me cilësi, në të kundërt do të merren masa, thot ai. Lama fatet të përcaktuara, nëse kompania që kryen këto punime nuk do të realizoj të gjitha këto detyrime ligjore që në fakt janë një shqetësim i madh i qytetarëve të Gjirokastrës, atëherë në emër të prefektit qarku Gjirokastrës, në emër të ligjit, do të ushtroj të gjithë funksionin tim zyrtar me penalitetet e duhura për këtë kompani. Unë shpresoj në mirëkuptimin, unë shpresoj në zgjidhjen e problemeve dhe kompania
ta këtë ndjerë të gjithë të shqetësim qytetar, gjithë të turistni, për të realizuar punime sa më cilësore për t'i dhënë qytetit Gjirokastrës atë pamje që ai meriton, sigurisht me ujin e pishëm që është një nga kërkesat fundamentale të jetës së njerëzit. Gjatë ditëve të fundit, pranë Agjencisë së Shërbimeve të Integruara Disa, është vënë një fluks i lartë qytetarësh, ku pjesa dërmuese e tyre janë emigrantët e ardhur nga Greqia. Shërbimi më i frekuentuar është aplikimi për mjetet e identifikimit si pasaporta dhe karta identiteti. Në agjensina Disa vjet re gjatë ditëve të fundit, fluks të për i lartë qytetarësh për marjen e shërbimeve që ofron kjo instancë. Pjesa tërmuese e tyre janë emigrantët e ardhur nga shteti Helen për aplikimin e mjeteve të identifikimit si pasaporta dhe kartat ID. Përgjegjës i kësaj agjensie, Artim Fino shpreur për RTS Gjirokastra se kompania Aleat për shkak të fluksit të shënuar punon me tre sportele dhe në qoftë se rritet akoma më tepër ky fluks nga qytetarët do rrisi numrin e sporteleve. Vjet re që fluksi është rritur disi këto javët e fundit pasi kanë filluar vinë edhe emigrantët nga Greqia dhe aktualisht vinë më shumë për pasaporta dhe për karta identiteti. Do i lutesha qytetarët të na mi kuptojnë sepse çdo person që merr shërbim në Adisa duhet të pajiset me bilet. Dhe aktualisht sporteli Aleat për arsye të fluksit punon me tre sportele. Në qoftë se vazhdon ky fluks patjetër Aleat do marrë masa dhe do bëjnë katër sportele në bashkësi të fluksit. Por shohim që fluksi është në rritje dhe presim. Fluksi ditor i qytetarëve për shërbimet e ofruara në këtë agjenci varion në 300 të tillë, ndër të cilët 70 janë vetëm për aplikimin e mjeteve të identitetit. Uji që furnizon çdo familje gjirokastrite është në kontroll të përditshëm nga Inspektorati i Higjienës në njësinë vendore të kujdesit shëndetësor. Analizat fiziko-kimike dhe ato bakteriologjike në 16 pika fundore flasin për ujë brenda parametrave që garantojnë cilësinë e konsumimit. Uji i pishëm që shkon në çdo familje gjirokastrite është në parametrat e duhur. Ai mund të përdoret pa merak pasi është në monitorim të përditshëm nga specialistët e higjienës në njësinë vendore të kujdesit shëndetësor. Çdo ditë kryen analiza të kampionëve të marrë në 16 pika fundore të qytetit, të cilat testohen për parametrat fiziko-kimik dhe ata mikrobiologjik, vendditur higjienisti Noris Doraci. Për sa i përket klorinimit, niveli klorit në të gjithë rrjetin e ujësjellësit mbahet gjithmonë brenda limiteve të rekomanduara nga ISHSH. Njësia vendore e kujdesit shëndetësor Gjirokastër kryen monitorimin e ujit të pishëm në qytetin e Gjirokastër në 16 pika. Ajo konsiston në marrjen e mostrave dhe analizimin të ujit në pikpamja fizikoe, fiziko-kimike dhe bakteriologjike. Deri tani nuk kemi pasur probleme dhe problemet e pakta që kemi hasur në lidhje me po themi me klorin, që diku kemi pasur një çik sasi më të madhe, kemi komunikuar me ujësjesin e shpërgjigjur në kohë për të ulur sasin e klorit, por jo në sensin e kundërt pa klor. Gjithmonë gjatë gjithë kohës kemi pasur dezinfektant. Kontrollet të vazhdueshme nuk kemi edhe në të gjitha bashkitë e tjera. Dhe kryesisht konsistenca e kontrollit në bashkitë tjera është kryesisht në depo dhe në kaptazhe. Përveç kontrollit që dhe monitorimit që pikave të qytetit, kemi dhe kontrollin e të gjithë subjekteve private të cilat kanë përdorim të ujit pishëm. Duke futur që nga restorante, hotele, bare, institucione shumë këto private si Glina, Elka, që kanë guzhina që i përdorin për të ngrënë punëtorët. Në monitorim nga sektori i higjienës është edhe uji që përdorin subjektet private, ku përfshihen si tregtare, bare, hotele, restorante, apo edhe ndërmarje që ofrojnë kuzhinën për punëtorët e tyre. Me një investim prej rreth 38 milion lekësh të re, Autoriteti Rrugor Shqiptar po kryen mirëmbajtjen e urrave të rrethit të Tepelenës dhe Përmetit. Sipas përfaqësuesve të Autoritetit Rrugor Gjirokastër, ndërhyrjet janë kryer në pjesët metalike, lëyrje dhe punime mbrojtëse për mos gërryerjen e këmbëve të urrave.
Autoriteti rrugor rajoni i Jugut, pas inspektimeve të kryera për sigurinë e urave në urën e Leklit, Dragotit dhe Shashovës, ku konstatuan probleme për shkak të amortizimit si në mbështetje dhe konstruksionit mbajtës metalik. Gjatë kësaj periudhe, ka ndërhyrë për mirë mbajtjen e tyre. Aristotel Noni, inxhinier pranë RSH Gjirokastër, thotë se janë zvendësuar disa pjesë metalike të tyre, lyerje e të tjerë. Nga inspektimet e bëra, është konstatuar se në tre ura të aksit ure Leklit përmet Qarshov, ka patur dëmtime kryesisht për shkak të amortizimit. Konkretisht janë dy urat metalike, ure Leklit dhe ure Dragotit, të cilat për arsye të jetëgjatësisë së madhe që afrojnë rreth 100 vjet, kanë pasur natyrisht amortizime si në drejtim të mbështetjeve, ashtu dhe në drejtim të konstruksionit mbajtës metalik. Në këtë kuadër janë kryer tre investime në këtë aks rrugore. Para është bërë rekonstruksioni i urës së Leklit, ku janë parashikuar punime në përmirëmbajtje në konstruksionin metalik, se që janë zëvëndësimi disa pjesëve metalike dhe lyërja e konstruksionin bajtës, si dhe disa punime mbrojtëse nga gryerjet në mbështetjet e urave. Së dyti në urën e Dragotit gjithashtu janë kryer punime mirëmbajtje të konstruksionit metalik, edhe aty janë bërë zëvendësime të disa elementëve metalik, edhe lyerja. Njëkohësisht janë kryer edhe në urën e Dragotit punime mbrojtëse inxhinierike në mbështetjet e urës. Ura e tretë që është rekonstruktuar është ura e Kalludit. Në realitet, ura e Kalludit është një ure e re, e cila nuk paraqet asnjë problem në aftësinë mbajtëse dhe në konstruksionin e saj. Mirë po, ka probleme të mëdha me gryrjet pasi aty kalon një përua mjaft i rëmbyshëm. Në këtë kuadër dhe aty u krye një investim me masa mbrojtëse inxhinierike për mbrojtjen e urës nga gryrjet. Investimi kryer për mirëmbajtjen e urave ka vlerën e rreth 38 milion lekësh të reja. Gjatë 6 mujorit të partë vitit 2021, pranë filialit të postës shqiptare Gjirokastër, trendi shërbimeve krahasuar me vitin e kaluar është rritur në masën 10%. Shërbimet më të frekuentuara nga qytetarët janë pagesa energjisë elektrike, ujit dhe blerje të ndryshme online. Për gjatë 6 mujorit të partë të vitit 2021, trendi shërbimeve pranë filialit të postës shqiptare Gjirokastër është rritur me 10% krahasuar me vitin e kaluar. Kështu është shprehu shefi shërbimeve në këtë instancë, Gentian Sala, për mikrofonin e RTS Gjirokastra. Si pas Salës, shërbimet që frekuentojnë më tepër nga qytetarët janë pagesat të ndryshme si ajo energjisë elektrike, ujë, si dhe blerja online për nevojat të ndryshme personale. Sala ndërkohë referuar shpëndarjes së pensioneve në përbanesat e qytetarëve ka pohuar se nuk janë hasur problematika gjatë procedurës në fjalë. Përsa i përket 6 mujorit të parë të vitit 2021, posta shqiptare filiali Gjirokastër ka pasur një ngritje në krahasim me vitin e kaluar si pasoj e për periudës pandemis, nuk ka pasur në një problematik përsa i përket shpëndarje të pensioneve në shtëpi ka qenë mëse normale. I gjithë qytetarëve është ofruar shërbimin në shtëpi i pensioneve të cilët kanë kërkuar që pensionin të ambarin në shtëpi. Po ashtu është rritur dhe numri i blerive online të cilat kanë një fluks goxha në rritje përsa i përket blerive online në postën shqiptare. Njëkohësisht, posta shqiptare ofron një sëri shërbimesh, një që dhe në këtë situatë që jemi është edhe pagesat e tatimeve, ku mund të bëjnë pranë postës shqiptare çdo pagesë që ka përlidhje me drejtorinë e përgjithshme të tatimeve, sigurinë shoqërore, tatime të ndryshme. Po ashtu arkëtime të ndryshme që tek pagesat energjisë elektrike, fatura të ndryshme që janë të gjobat e policisë e të tjera. Si dhe, njëkohësisht ka dhe përsa i përket aplikimeve online për jute kredit dhe shërbimet të ndryshme që ofron posta shqiptare. Shërbimet më të frekuentuara që janë nga ana e qytetarëve janë si pagesat e energjisë elektrike, ujësjellësave të ndryshëm të rrethëve, pagesa të kësteve të kredive,
arkëtimeve të ndryshme të Alt Telekomit dhe shumë shërbime tjera që posa shqiptari ofron. Po ta krahasojmë me vitin e kaluar, ka pasur një rritje edhe si periudhë pandemisë, domethënë në krahasim 2020-2021, ka pasur një rritje diku me 10% në krahasim me vitin e kaluar. Në këtë periudhë të nxehtë të verës, kërkohet kujdesi veçantë në sektorin e bujqësisë. Me risk mbeten kulturat e lashta që janë të rrezikuara nga parazitët, ndaj specialistët këshillojnë spërkatjen e tyre në kohë. Në këtë periudhë të nxehtës të së verës, sektori i bujqësisë kërkon një vëmendje të veçantë. Aktualisht fermerët në varësi të kulturave bujqësore organizojnë edhe proceset e punës. Sipas të dhënave nga zyra e sektorit të bujqësisë për kulturat e lashta ka nisur edhe korja e tyre, ndërsa problematik mbetet për këto të fundit risku nga parazitët. Balil Bineri shpjegon edhe kujdesin që duhet të tregohet për të evidentuar dëmtimin dhe marrjen e rendimentit të pritshëm. E rëndësishme është mbrojtja e misrit nga parazitët, pasi gjirokastra kultivon sipërfaqe të mëdha të misrit dhe një nga shqetësimet kryesore ka qenë dëmtimi nga krimbat e misrit. Duhet t'i kushtohet vëmendje e madhe, pasi ai t'jep në përshtypjen e parë që nuk jep ndonjë dëm të madh, por në fund rezultati në prodhim është shumë i ndjeshëm, pra dëmtimi nga krimbat e misrit. Ndërsa për jonxhat e farës e rëndësishme është të ketë vrojtime të herë pasheshme për sa i përket dëmtuesve, pasi edhe këto mund të rezultojë në fund me një prodhim diku edhe 20-30% kundrejt të rendimentit të pritshëm, nëse nuk do të trajtohen këto ngastrat e farës me preparate kimike. Nga ana tjetër, për shkak të temperaturave të larta, kujdesja kryesore duhet të jetë edhe në pjesën e vaditjes së kulturave bujqësore. Shumë kultura kërkojnë shërbime intensive, një pjesë e tyre janë duke u vjerë prodhimi, si që janë të lashtat, gruri dhe të shëra janë duke u koru. Duhet përmendur që këtë vit ka qenë një vit i mbarë për këto kultura, qoftë për grurin, qoftë për të shërën. Kulturat e tjera të arave janë në një sezon ku përkujdesja kryesore është ujitja atyre, pavarësisht këtyre kushteve të mira të ditëve të fundit. Kjo nuk kupton që ujitja duhet të ndërpritet, pra në fusha duhet të vazhdoj, ndërsa ndryshe duhet të trajtohen ambientet e vogla, kopshtet ose perimet. Aty gjykohet ndryshe. Për kulturat perimore e rëndësishme është ujitja të shmanget ujitja në orët e mesditës, pra të kryhet vetëm në dy ekstreme, të ketë vëzhgime të herpaseshme për sëmundjet e dëmtuesit. Këtu ka rëndësi të theksojmë faktin që duhet të shmangen ato spërkatjet e vazhdueshme, spërkatjet me pesticide totale, pra mirë është të bëhen spërkatjet kufizuara, me të përcaktohet pra dëmtuesi dhe pastaj të kryhet trajtimi. Pasi dëmtimet janë të shumëanshme, qoftë për koston, qoftë për mbetjet që ato lënë. Në Gjirokastër, pjesa më e madhe tokave bujqësore është kryesisht në sipërfaqet e misrit dhe grurit. Kjo edhe për shkak të nevojave të larta në sigurimin ushqimor ndaj sektorit të blegtorisë. Në parkun kombëtar të Butrintit këtë vit është trefishuar numri vizitorëve. Sipas drejtorit Eri Sulo, brenda 6 muajve të parë kanë hyrë në Butrint rreth 10.500 vizitorë vendase të huaj. Ata shprehen se historia, por edhe vetë natyra e parkut i ka lënë të magjepsur. Ndryshe nga viti i kaluar, i cili shënoi uljen më të madhe të turistëve në parkun e Butrintit, ky vit duket tepër optimist, pasi brenda 6 muajve të parë të vitit ka një rritje të trefishuar në krahasim me vitin 2020. Në këtë park nga muaj janar deri tani kanë bërritur rreth 10.500 vizitor, këta jo vetëm shqiptar, por edhe nga vende të ndryshëm të botës. Sipas drejtorit të këtij parku Eri Sulo, tani që edhe porti Korfuzit u hap, shpresohet që vizitorët do të jenë më të shumtë në numër, pasi Korfuzi shërben si një urlidhëse mes Europës dhe Sarandës. Natyrisht që viti 2020 shënoi rënjen më të ulët të turizmit që ka patur në njërë vëndyjën. Kjo ulje nuk mund të kalonte pa undirë dhe pa upreku në parkun kombëtar të Butrindit, por shifrat në vitin 2021 janë shifra mjaft optimiste, ku indikatorët tanë për 6 mujorin e parë të regojnë një rritje
tre fish me çka kishim në 2020. Për 6 milionë parë të 2020-s ne shënonim rreth 3000 vizitor, pra që nga janari 2020 deri më qershor 2020, parkun e vizituan 3000 vizitor, kurse në 2021 nga janari deri më qershor kemi 10500 bileta të shitura. Pra kemi një trefishim të turizmit dhe këto janë shenja të mira dhe indikator mjaft optimist që na tregojnë që jemi në rrugën e duhur, por edhe lehtësimi i masave anti-covid ka bërë punën e vet. Trendi dhe fluksi i vizitorëve të këtij viti ishte më së shumti lindor, por nuk ka munguar dhe vizitorët nga të gjitha vendet e ndryshme të botës. Ajo çka ne kemi vërejtur në vitin 2021 ishte, le të themi më e përgjithshme, ishin turistët Ballkanas që janë gjithmonë patriotët e diaspora që zgjedhin të vizitojnë vendin tonë dhe të prekin nga afër vlerat tona të trashëgimisë kulturore. Por çka bëri përshtypje ishte edhe masiviteti i turizmit nga Ukraina dhe Polonia që kanë ardhur sidomos nga lehtësimi i masave anti-covid si dhe nga rrugët tregtare që ne kemi nëpërmjet aeroportit dhe lehtësimit të masave të tyre ka bërë që të kemi një fluks të shtuar dhe në praninë të këtyre të vizitorëve. I Butrintit, portën hyrëse kryesore të komunikimit me turistët ka portin e Korfuzit, sepse siç e dim, Korfuzi ka një aeroport për udhëtime komerciale dhe kjo e bën më të afërt Evropën me Sarandën, ndryshe nga vendet e tjera, nga qytetet e tjera të Shqipërisë, ndërsa Korfuzi luan një rol mjaft kyç në ekonominë vendase. Dhe gjithmonë në vitin 2019, le të them më saktë, që rekordin ton për sa i përket vizitueshmërisë e patëm gjithmonë nëpërmjet aksesit që ne kemi me portin e Korfuzit. Shpresojmë që ky vit do jetë sërish një vit në ngritje tejet të madhe për turizmin vendas, natyrisht edhe për parkun kombëtar të Butrintit dhe shpresojmë që hapja e portit në të Korfuzit me Sarandën do jetë një sinjal shpresë, një sinjal shpëtimi për turizmin shqiptar dhe për turizmin sarandjot. Të magjepsur nga bukuritë natyrore që ofron parku, turistët e huaj thonë se janë tepër të interesuar edhe për të njohur me historinë e tij. Në park thjesht na pëlqen të ecim dhe të shikojmë monumentet, janë shumë interesant. Në vendin tonë nuk ka diçka të tillë. Është vërtet shumë gjë e bukur. Ne vim nga Amerika. Kur vim këtu nuk kemi problem për të udhëtuar. Po kur largohemi për në vendin tonë, na kërkojnë patjetër një test negativ të koronavirusit. Ne jemi nga Amerika, jemi këtu për 2 javë. Kemi filluar udhëtimin nga Berati, në të cilin bënte shumë vap. Tani po qëndrojmë në Sarandë për 4 net dhe më pas do të shkojmë në Himar. Pas Himarës do të udhëtojmë për në Tiranë, para se të largojmë për në shtetin tonë. Njerëzit këtu janë shumë të mrekullueshëm dhe sjellja e tyre shumë e mirë. Historia e këtij parku na pëlqen shumë. Ne mendojmë se historia e tij është 200 vjeçare, ndërsa ajo është shumë më e vjetër se kaq. Kemi vizituar Sarandën, Durrësin dhe Ksamilin. Më pas do të vizitojmë edhe Gjirokastrën për t'u larguar më vonë në Tiranë. Shqipëria është e bukur, ne na pëlqen shumë këtu, edhe njerëzit janë shumë i kpritës. Parku i Butrintit është shumë i veçantë. Erdhëm për ta vizituar sepse kishim parë fotografi më parë, por nga afër është shumë më i bukur. Ky park më pëlqen shumë, që ka monumente antike, të cilat përmbajnë një histori. Është një nga vendet me një bukurisë speciale, një shtet jo kaq të njohur. Gjë e cila e bën më interesant. Ne jemi nga Ukraina, po qëndrojmë këtu prej 6 ditësh. Këtu na pëlqejnë shumë njerëzit, mënyra se si sillen me ne dhe natyra, e cila është shumë e bukur dhe mahnitse. Në park arkitektura na pëlqen shumë, avash-avash po njihemi edhe me historinë e tij. Parku kombëtar i Butrintit renditet ndër 10 më të bukurit e Evropës. Është një nga zonat më të rëndësishme të trashëgimin son kulturore, arkeologjike, mjedisore dhe turistike të vendit. Zemra e këtij parku kombëtar është qyteti i lashtë i Butrintit, ekzistenca e të cilit vazhdon pa ndërprerje që prej periudhës së prehistorisë e deri në mesjet, duke ofruar kështu një shumëllojshmëri kulturash e periudhash historike, të cilat tërheqin vëmendjen e çdo vizitori. Na ndoqët në minutat e ditarit informativ në RTS Gjirokastra, ndajemi bashkë Miruta Kofshe.